Vllaznia U 17 bombardon Partizanin, ndërsa Vllaznia U 19 vetëm barazon me të kuqt. 2 javë, 2 fitore, 6 gole të shënuar dhe asnjë i pësuar. Ky është bilanci i deri tanishëm për ekipin U 17 të Akademisë Vllaznia. Por nëse fitoria 2-0 javës së kaluar në Kukës ishte disi e pritshme, ajo e sotmja 4-0 brenda në Tiranë e Partizanit natyrisht që meriton vëmendje. Kuqe blut e trajnerëve Lika e Gjahysa kanë zhvilluar një ndeshje të përkryer nga e cila në fund kanë dalë fitimtar. Në pjesën e parë kanë shënuar 2 gola me anë të Kullës dhe Boriqit. Pavarësisht reagimit të futbollistëve të kuq, shkodranët e kanë administruar mirë rezultatin edhe në fillimin e pjesës së dytë dhe me kalimin e minutave kanë arritur të shënojnë edhe 2 gola të tjerë me anë të Kullës sërish dhe Lekës. Përfundimisht 4-0 për Vllaznia U 17, që kryeson me merit kampionatin pas javës së dytë të tij. Por ndryshe nga ky ekip, ai U 19 nuk ka mundur dot të fitojë në kryeqytet ndaj Partizanit. Pavarësisht rasteve të krijuara nga të dy ekipet, rezultati përfundimtar i takimit ka qenë 0-0. Javën e ardhshme, Kuqe Blu do të luajë ndeshjen e tyre të parë në Shkodër, aty ku në Reshit Rusi do të presin ekipet e Laçit, ndaj të cilëve padyshim që do kërkohen fitoret.